Me mjetër ethanore dhe pa mbështetje nga ajri, forcat gjarfikse të Vlorës prej 4 ditësh po përballen me flakët që kanë pushtuar malin e Dukatit. Deri më tani, sipërfaqja e djegur shkon deri në afro 40 hektar. Ndërkohë flakët të ndihmuar edhe nga era e fortë po përhapen me shpejtësi. Të ndodhur në këto kushte, autoritetet vendore kërkojnë ndihmën me qëllim vënien në kontroll të flakëve. Një zjarr shumë i vështirë nisur në kulot, midis një lloj pylli halor me pisha dhe kulotës. Por terreni i vështirë, ne jemi mobilizuar me gjitha kapacitetet që kemi. Duam një bashkëpunim, sidomos me pushtetin lokal, ministrinë administrative, që të jenë më prezent pranë nesh, edhe pse kemi pasur shërbim në pior. Zjarr vënia, sipas autoriteteve, dyshohet të jetë qëllimshme nga banorët e zonës.